Pranë lagunës Kune Vainit u organizua një aktivitet mjedisor ku morën pjesë ambasadori britanik, ambasadoria suedeze, zëvendës ministrja e mjedisit dhe nënkryetari bashkisë Lezhës zoti Ermal Pacaj. Në këtë takim u zhvillua një bashkëbisedim me disa të rinj nga qyteti i Lezhës dhe Tiranës mbi ndryshimet klimatike dhe prekjen në kësaj zone nga erozioni për shkak të shpëllëzimit. Mos pritën, që pyet, mos digjen, që ambientin pos ndotet, është ndërgjësimi. Në fakt, kur më përpara po diskutote dhe ra fjala të këne të rinjët, unë po atë vetën të këtë rinjët tashit, në të pa abuzoj pak po të e kam drejtën. Kur unë isha në gjimnazë në fare, as nuk u logariste pra si moment që ne të bëjnë në të tjela diskutime, e aqë me te për të kishim këtu zëvëns ministret apo ambasadorët e cilët vinin për të bërë një ndërgjësim të tjilë. Dhe seriosisht dihem komod dhe ndihem pak gjeloz se duke pas parasysh edhe iniciativat që qeveria ka marrë, por duke pas parasysh edhe vëmendjen që ambasador delegacionet të huaja i kanë dhënë kësaj, na kanë sjellë sot në pikën që ne mund të mblidhemi, e kemi aksesin, të marrim edhe eksperiencen, të ta çojmë diskutimin edhe në nivel të tillë që ne të trajtojmë të tilla tema. Ndaj, kjo është arsyeja kryesore sepse duhet të falenderoj sot. Gjithë së bashku për të folur për ndryshimet klimatike dhe veprimet e të rinjve lidhur me këtë tematikë, e cila pa diskutim është nga çështjet më të nxehta se takon situatave dhe lidhur mbase kjo edhe me dinamikat që ndodhin sa i takon gjeopolitikës në vend dhe në botë, sepse mendoj që energjia, ndryshimet klimatike, menaxhimi i shëndrushëm i mjedisit dhe gjitha këto sjellin ato ndikimet që nuk do doni. Si përfaqësuese e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, do doja që të thoja që ashtu siç ju e keni informacionin, Shqipëria është një patjetër një nga vendet më të prekura sa i takon rreziqeve që lidhen me thatësirat, me ndryshimet, me stuhit, dhe është pikërisht Shqipëria një nga vendet që ka treguar nivel të lartë të ashpërsisë dhe thatësirës për dekada në Europë, ndërsa nga ana tjetër përbytjet e përsëritura kanë shkaktuar dëme të mëdha. Ju jemi pikërisht në një nga zonat cilat preket më shumë, si rajoni i Lezhës dhe Shkodra preket kryesisht nga përbytjet. Dhe të gjitha këto faktorë natyrore, të cilat kanë një ndikim të madh, jo vetëm në dëmin në mjedis, por edhe në humbjen e njerëzve, na bëjnë ne që jemi shumë serioz sa i takon krijimit politikave të duhura, por edhe angazhimit të gjithë strukturave, qoftë ato lokale apo qoftë kombëtare. Pas diskutimeve me të rinjtë në shenjë simbolike, pjesëmarrësit mbollën pemë në zonën e lagunës dhe dhanë mesazhet e tyre.